Uragani Milton shkakton dëme masive në Florida, 3 milion banor mbeten pa energji elektrike. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan viziton Shqipërinë, merr pjesë në hapjen e xhamisë së namazgjas. I dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor Alexander Kasanov qëndron në Prishtinë, takohet me autoritetet më të larta të vendit. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit të Amerikës Ditari, unë jam Clementina Sencolari. Në këtë emision, ndër të tjera, do të keni mundësi të ndiqni. Në Florida vazhdojnë operacionet e shpëtimit pasi uragani Milton goditi të mërkurën shtetin juglindor amerikan. Autoritetet kanë njoftuar për disa të vdekur dhe për dëme të mëdha materiale. Presidenti turk Erdogan, i cili po qëndron në Tiranë, njoftoi se Turqia do t'i dhurojë Shqipërisë një numër të konsiderueshëm dronësh kamikaz. Në Ditari do të kemi të ftuar për një intervistë të zotin Përparim Gruda, antar i kryesisë së Partisë Demokratike të Kosovës. Uragani Milton goditi Floridën të mërkurën duke lënë pas disa të vdekur dhe shumë dëme materiale. Stuhia e rrezikshme goditi me fuqinë e një uragani të kategorisë 3 duke shkaktuar dëme masive, ndërsa më shumë se 3.2 milion shtëpi dhe biznese kanë mbetur pa energji elektrike. Siç njofton korrespondenti i Zërit të Amerikës Richard Green, Miltoni është uragani i dytë i fuqishëm në 2 javë që godet shtetin juglindor amerikan. Pamjet nga kamerat e sigurisë dhe dëshmitarë tregojnë fuqinë e uraganit Milton. Stuhia goditi bregun perëndimor të Floridës pranë qytetit të Sarasotës mbrëmjen e së mërkurës, duke shkaktuar erëra të forta me një shpejtësi prej 205 km në orë. Para se të mbërrinte në tokë, uragani Milton shkaktoi të paktën 24 tornado. Autoritetet thonë se disa njerëz vdiqën si pasojë e tornadove të cilat shkatruan më shumë se 100 shtëpi, duke përfshirë ato të banorit të qytetit Fort Myers, Connor Ferrin. E gjitha kjo ndodhi shumë shpejt, dritaret u thyen, isha këtu kur ndodhi, macja ishte mbi tavolinë, mora dyqend dhe u futa me shpejtësi poshtë shtratit. Ndoshta zgjati një minut, ndoshta më pak, thot ai. Probably 1 minute total. Probably less. Autoritetet thonë se më shumë se 3.2 milion shtëpi dhe biznese kanë mbetur pa energji elektrike. Erërat e fuqishme dëmtuan fshatin e stadiumit Tropicana të ekipit të njohur të bejsbollit Tampa Bay Rays. Gjatë uraganit, stadiumi po përdorej si qendër strehimi për ekipet urgjente. Operacionet e kërkim shpëtimit nisën para agimit. Kishim mbi 80.000 njerëz në qendrat e strehimit natën gjatë goditjes së stuhisë. Shkallën e dëmeve do ta kuptojmë me kalimin e ditës. Kemi ekipe që në këto momente po vlerësojnë dëmet. Ekipet urgjente janë angazhuar gjatë gjithë natës për të ndihmuar njerëzit në nevojë. Mund të themi se stuhia ishte e fuqishme, por fatmirësisht ky nuk ishte skenari më i kesh, tha guvernatori i Floridës Ron DeSantis në komentet e tij të para sot në mëngjes pas stuhisë. Significant, but thankfully this was not the worst case scenario. Rreshjet e dendura të shiut sollën nivele të larta të ujit nga bregu i Xhirit në zonat e ulta të qyteteve Tampa, St. Petersburg, Sarasota dhe Fort Myers. Qendra kombëtare e uraganeve tha se mëngjesin e së njëjtës Milton kishte fuqinë e një stuhie të kategorisë 1 ndërsa po kalonte në pjesën qendrore të Floridës. Parashikuesit e motit paralajmëruan për rreshje shkatërruese të shiut dhe erëra të furishme gjatë gjithë ditës, para se stuhia të dilte në Oqeanin Atlantik. Shkencëtarja Hannah Cloke paralajmëron se ndryshimet klimatike do të shpeshtojnë dhe ashpërsojnë stuhisi uragani Milton. Do të ndikojnë edhe në llojet e uraganeve që do të përjetojmë. Ka disa dëshmi se ato do të jenë më të forta, me më shumë tornado dhe sigurisht, për shkak të ndryshimeve klimatike do të ketë rreshje më të furishme, thot ajo. Shumë nga komunitetet që u goditën nga uragani Milton ende nuk e kanë marrë veten nga pasojat e uraganit Helen, i cili muajin e kaluar shkaktoi vdekjen e mbi 200 personave dhe përmbytje të mëdha.
kryesisht në pjesën perëndimore të Karolinës së Veriut dhe në lindje të shtetit Tennessee. Shqipëria dhe Turqia pritet të fushizojnë më tej marrëdhëniet në fushën ushtarake. Gjatë vizitës së presidentit Recep Tayyip Erdoğan sot në Tiranë, u njoftua se Turqia do t'i dhurojë Shqipërisë një numër të konsiderueshëm dronësh kamikaz, siç u deklarua në konferencën e përbashkët. Kryeministri Edi Rama e cilësoi këtë si një dhuratë që nuk duhet të shqetësojë askënd. Siç njofton korrespondenti ynë Iliriana Golli nga Tirana, të dy udhëhesit kanë përshtypjen se po thellojnë bashkëpunimin mes dy vendeve, po ashtu edhe në fushat e arsimit, turizmit, bujqësisë dhe në goditjen e terrorizmit. Pas në shkrimit të një seri marveshjesh në fushat e arsimit, bujqësisë dhe informacionit e marrëdhënieve publike, presidenti turk Recep Tayyip Erdoğan deklaroi gjatë vizitës e tij në Tiranë se takimi i dytë i Këshillit Bashkëpunimit nivelit të lartë i mbajtur sot e thelloi më tej partneritetin strategjik mes dy vendeve. Dërsa renditi i bashkëpunimin tregtar, mjekësor dhe kulturor, zoti Erdoğan përmendi në formë të përgjithshme zgjerimin e mbështetjes ushtarake për Shqipërinë. Strategjik ortağımız ve NATO müttefikimiz Arnavutluğun silahlı kuvvetlerinin askeri teçhizat ne do të ofrojmë mbështetje të nevojshme për të përmbushur nevojat e forcave të armatosura të Shqipërisë, partneri ton strategjik dhe aliati ton të NATO-s në fushën e pajisjeve dhe stërvitjeve ushtarake, tha zoti Erdoğan. Ndërsa kryeministri shqiptar Edi Rama ishte më i drejtë për drejtë kur krahas fuqizimit marrëdhënieve në fushën e industrisë ushtarake, e falenderoi presidentin turk për dhurimin e një numri të konsiderueshëm dronësh kamikaz ushtrisë shqiptare. Është një dhuratë që nuk duhet të shqetësojë askënd se kë do godasë Shqipëria. Por besoj që është një dhurat që përmban brënda një mesaj shumë të qartë të Republikës Turqisë në raport me këtë mardhënje që Shqipëria është e pagoditshme. Presidenti Erdoğan vizitoi Tiranën për 7 orë si pjesë e një turi në rajon që përfshin edhe Beogradin. Ai u takua këtu me presidentin Bajram Begaj, kryeministrin Edi Rama, ndërsa të dy palët zhvilluan mbledhjen e dytë të Këshillit Bashkëpunimit brenda 9 muajve pas mbledhjes së parë që u mbajt në Ankara gjatë muajit të shkurt. Ndërsa për presidentin Erdoğan lufta kundër organizatave terroriste është po ashtu një fushë e rëndësishme bashkëpunimi. Değerli dostum Başbakan Sayın Rama ile FETÖ başta olmak üzere terör örgütleriyle ortak mücadele konusunu da ele aldı. Ne diskutuam edhe çështjen e luftës së përbashkët kundër organizatave terroriste, veçanërisht kundër FETÖ-s, me mikun tim kryeminist Rama, shpresoj që të vazhdojmë luftën tonë kundër organizatave terroriste në mënyrë efektive përmes vendimeve që ne kemi marrë sot, sa zoti Erdoğan. Ai shtoi se komuniteti ndërkombëtar duhet bëjë çmos për të siguruar një arpushim të përhershëm për të ofruar ndihmë humanitare në rajonin e Gazës dhe për të bërë presion mbi Izraelin, i cili sipas tij po bën terror mbi palestinezët. Por në deklaratën e tij parashtypit, zoti Rama nuk e përmendi organizatën FETÖ, ndërsa shtjelloi pikpamjet e tij mbi konfliktin në Ukrainë dhe në Gaza, duke theksuar Hamasin si një burim terrori. Ne jemi absolutisht dhe kemi votuar në mënyrë të përsëritur në Këshillin e Sigurimit për një armpushim që patjetër duhet të nënkuptojë dhe lirimin e mjeshtër të gjitha pengjeve, por për ne Hamasi dhe çdo burim tjetër i terrorit nuk ka vend në të ardhmen paqësore që duhet vendoset mbi dy shtete sovrane, Izraeli dhe Palestina, të cilat duhet jetojnë të sigurt dhe nga ana tjetër askush nuk duhet të vërë në pikpyetje të drejtën e ekzistencës së tyre. Marrëdhëniet diplomatike mes Shqipërisë dhe Turqisë janë vendosur mbi 100 vjet më parë, por të dy udhëhesit theksuan përsëri sot se niveli i shkëmbimeve ekonomike dy palçe është ende larg në krahasim me marrëdhëniet e afërta mes dy vendeve. Përsëri në Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Sot pasdite, presidenti turk Erdoğan dhe kryeministri shqiptar Rama ishin së bashku në ceremoninë e përurimit të xhamisë së namazgjas në Tiranë. E ngritur mbi një tokë në pronësi të komunitetit musliman shqiptar, ndërtimi i saj u financua nga Komiteti për çështjet fetare në Turqi dhe Fondacioni Fetar Dianet, të cilët ofruan 30 milion euro. Punimet kanë kohë që kanë mbaruar, por inaugurimi i xhamisë u pengua për disa vite.
nga që autoritetet turke i kanë konsideruar drejtuesit e komunitetit musliman shqiptar si pjesë të rjetit të klerikut Fethullah Gülen, i cilësuar nga Ankaraja si përgjegjës për grushtin e dështuar të shtetit në vitin 2016. Në ceremoninë e sotme, drejtuesit e lartë të komunitetit musliman shqiptar nuk ishin të pranishëm. Ky komunitet u përfaqësua nga myftiu i Tiranës, Gazmen Tesha, i cili megjithatë nuk pati rol në ceremoninë e cila u mbyll nga një imam turk. Xhamia pritet të administrohet nga një fondacion i drejtuar nga myftiu i Tiranës, në përbërje të cilit do të ketë edhe përfaqësues nga Turqia. Në qytetin e Shkodrës, mbaj sot marshimi ndërgjegjësues i grave dhe vajzave për parandalimin e kancerit të gjirit. Siç njofton korespondenti i Zërit Amerikës Pullum Sulo, gjatë vitit 2023 në Shqipëri janë prekur nga kanceri i gjirit 744 gra dhe 15 burra, tregues ky që dëshmon për shkallën e lartë të përhapjes së tij. Marshimi sotëm i grave dhe vajzave u mbajt me moton 1-8 duke dëshmuar se 1-8 grave vajza janë sot të rrezikuara që të preken nga kanceri i gjirit. Marshimi është pjesë e veprimtarive që po zhvillohen në Shqipëri si pjesë tetorit roz, i cili kushtohet ndërgjegjësimit të grave dhe vajzave për diagnostikimin e hershëm i cili shpëton jetë. Për vitin 2023, nga shifrat zyrtare janë 744 raste të grave të prekura me kancer në gjiri, ka pasur dhe 15 raste të burrave të prekura kancer i gjirit. Kështu që sigurisht ndërgjegjësimi për të vizituar, për të shkuar tek mjeku, ka ndryshuar me vitet e mëparshme, por që përsëri shumë e rëndësishme që njerëzit të shkojnë dhe të bëjnë kontrole të rregullta. Një nga të mjetuarat e kancerit të gjirit është edhe Sonila, një grua 35 vjeçare nga Tirana, e cila për luftën e saj për të mposhtur kancerin dhe për të ndërgjegjësuar të gjitha gratë për nevojën e diagnostikimit të hershëm, u nderua sot me çmimin vullnetar i Fjongos Roz. Rreth një viti e gjysmë më parë unë diagnostikohem me kancer gjirit gradës 3. Isha në moshën 35 vjeç kur ndodhi e gjithë historia. Tani jam një nga të mbjetuarat e kancerit gjirit. Situatën e përjetova shumë keq, ishte shumë e vështirë, por kisha motiv fëmijët e mi, kështu që duhet ta kaloja patjetër. Për ambasadorin e Bashkimit Evropian në Shqipëri, Silvio Gonzato, marshimi i sotëm në Shkodër është jo vetëm dëshmi e solidaritetit me gratë dhe vajzat e prekura nga kancer i gjirit, por edhe për nevojën për të bërë të gjithë bashkë për të rritur ndërgjegjësimin për këtë sëmundje. Awareness, raise awareness, because this can be prevented. Rritja e ndërgjegjësimit është shumë e rëndësishme sepse mund të parandalohet më e keqja përmes depistimit të hershëm. Por njëkohësisht edhe angazhim nga të gjithë ne si dhe nga autoritetet, sepse duhet që gratë, por edhe burrat ta dinë se i kanë të gjithë shërbimet që u ofrohen nga bashkitë dhe sektori i shëndetit. Ndërsa nga kura me punë në ambasadën amerikane në Tiranë, Nancy Van Horn ju drejtua grave me mesazhin: "Ja vlen të gjithosh." Marshimi sotëm 1-8, përveç rritjes së ndërgjegjësimit për parandalimin e kancerit të gjirit, sipas organizatorëve synon të rrisë dhe trusnin me strukturat vendimarrëse për të rritur buxhetin e shtetit jo vetëm për parandalimin, por edhe trajtimin dinjitoze të merituar të grave dhe vajzave të prekura nga kanceri i gjirit. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo. I dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor Aleksander Kasano filloi të enjtën një vizitë 2 ditore në Kosovë me një takim me presidenten Vjosa Osmani, ndërsa pritet të takohet edhe me udhëhecit e tjerë të institucioneve dhe partive politike në vend. Kjo është vizita e parë e zotit Kasanov në rajon që nga emërimi i tij në këtë post. Në një postim në rrjetet sociale, ambasadori amerikan Jeff Hovenier tha se gjatë takimeve do të theksohet mbështetja amerikane për popullin e Kosovës, duke trajtuar shqetësimet e përbashkëta dhe duke kërkuar përparim në rrugën europiane të Kosovës si një shtet sovran i pavarur dhe shumë etnik. Zoti Kasanov, i cili në fillim të javës ishte në Bosnjë dhe Hercegovinë, në Kosovë arriti nga Serbia ku është takuar me udhëheqësin serb. Në një intervistë për gazetën proqeveritare Kurir në Serbi, ai citohet të ketë thënë se një nga arsyet e vizitës në rajon është parandalimi i konflikteve të mundshëm në rajon. Sipas një përkthimi të Kuririt, zoti Kasanov e ka vlerësuar si jashtëzakonisht të rëndësishme gjetje në një mënyre për të ecur përpara në dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë.
Mbi zhvillimet më të fundit, në Kosovë, do të bisedojmë në studio me zotin Përparim Gruda, antar i kryesisë Partisë Demokratike të Kosovës, i cili gjendet në Washington në kuandër të programit të shkëmbimit Fulbright të ofruar nga Shtetet e Bashkuara. Mirë se erdhët. Mirëdita, mirë se vjen. Zoti Gruda, sikur se ndohet që i dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor ndodhet sot në Prishtinë, për një kohë të gjatë Shtetet e Bashkuara po kërkojnë Kosovës dhe Serbisë që të zbatojnë marrëveshjet që janë arritur vitin e kaluar në Bruksel dhe në Ohër për normalizimin e marrëdhënieve me syre, po ashtu kanë kërkuar të ripërkushtohen në rrugën e dialogut. Në gjykimin tuaj, si mund të ecet përpara në këtë drejtim? Mendoj që përkushtimi i Kosovës në dialog është jashtëzakonisht i rëndësishëm, sepse tregon edhe përkushtimin për të qëndruar besnik premtimeve që ka dhënë partnerëve ndërkombëtar. Dhe mendoj që Kosova nuk do të ketë frikë nga dialogu, por ajo që është problematike është se dialogu tash një kohë ka humbur qëllimin për cilin është zhvilluar të paktën në viteve të fundit. Ai qëllim ka qenë përfundimi i tij me njohjen e ndërsjellë. Në këto momente njohja e ndërsjellë është larguar nga agenda e dialogut, dhe kjo për vlerësimin tim është problematike, sepse në një dialog i cili nuk qënë të njoja, Kosova nuk ka interes të marë pjesë në një loj dialogut të til, por Kosova du të përpichet që dialogun të akthej në binaret normal, ata binaret normal janë që Kosova të negocioj që është të caktuara me Serbin, të arri marveshe, dhe në njëtën kohë të ruaj partneritetin që ka me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mënyrë veçantë dhe me vendet e bashkimit evropian, sepse është e papranueshme që Kosova ka zhvite pas pavarësisë të ndodhet në një situatë ku perëndimi është i detyruar të vë sanksione ndaj Kosovës, dhe kjo do të nënkuptonte që Kosova në sy të aleatëve ton duket si pala dekonstruktive në dialog, si pala që po e prish dialogun. Edhe kjo nuk guxon të ndosë, sepse kjo është një kosto e madhe politike për Kosovën, kosto politike, por edhe kosto në sfera tjera tjetër, sepse ne kemi masat të bashkimit evropian, cilat ndikojnë në shumë aspekte në jetën institucionalin Kosovë, por edhe në planin ekonomik të zbatimit të marrëveshjes së asociacionit stabilizimit. Opozita prekoshe kritikon qeverinë për veprimet e saj në bërit Kosovës, për shkak të mungesës së bashkërendimit me aleatët, por kryeministri Kurti tha këto ditë se sundimi i ligjit është si frymarrja për sovranitetin e një vendi. Cili është mendimi juaj mbi veprimet në veri dhe ndikimin e tyre tek përkrahja perëndimore? Mendoj që po e them direkt që mendoj që ato që ka ndodhur në veri nuk janë shtrirje e sovranitetit, nuk e në leximin tim nuk është shtrirje e sovranitetit, nëse duhet që autoriteti i shtetit të shtrihet përmes përdorimit të policisë edhe masave tjera represive, sepse në momentin kur ne fillojmë të përdorim policinë dhe masat e dhunshme, atëre pushon së qenuri politika jo më. Nuk ka nevoj për politikan kur përdoren masat e dhunshme, e është operacion që kryin organet specializuar atë siguris. Për që mende që ka qenë qasje e gabuar, mende që Kosova sot ka më pak sovranitet në verisës që ka pasur, është tjetër çfarë paraqitet si propagandë qeveritare, por unë mendoj që Kosova ka më pak sovranitet, sepse sovraniteti i vërtet i një shteti shprehet kur ai në një territor caktuar shtrin autoritetin përmes institucioneve të tij që janë jo vetëm policia, janë organet e gjyqësisë, prokurorisë, administratës tatimore dhe lojaliteti qytetar që fitojnë këto institucione. Sot institucionet e Kosovës nuk kanë lojalitetin e qytetarëve në veri, dhe ky është një problem i madh. Unë mendoj që kjo ka ndodhur për shkak se kryeministri Kurti nuk ka pasur një plan të mirëfillt të shtrirje sovranitetit ose integrimit të plotë të serbëve, por e ka përdorur verin thjesht dhe vetëm për një agjendë tipike zgjedhore elektorale, dhe tani që ofrohen zgjedhjet, zotit e moshuaj e përdor verin për këtë qëllim. Dhe fakti që kjo që ka ndodhur në veri nuk zën mbështetjen ndërkombëtare, por Kosovën duhet të konsiderohet e papranueshme. Ne nuk mund të luajmë me partneritetin tonë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse nëse Kosova ka një kapital të madh politik, më të madhin, ajo është miqësia me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo miqësi nuk mund të këmbehet me asnjë gjë tjetër, me asnjë lloj sovraniteti të shpikur prej një klase politike ose një pushteti aktual. Për ndalur të një tjetër argument, një nga fusha që nxit më shumë diskutime në vendin tuaj është sistemi i drejtësisë, ndonë se të gjitha pushtetet në fakt janë zotuar për reforma në sistem. Ku po ngjesin këto reforma sipas jush?
Problemi themelor i reformave në sistemin e drejtësisë në Kosovë ka qenë paaftësia e qeverisë për të shtyrë reforma tutje dhe shkelet e vazhdueshme të kushtetutës që kanë ndodhur për 4 vite rresht. Ne si PDK, unë si antari kryesisë PDK-s kemi adresuar disa raste në gjykatë kushtetuese dhe shkelet të shumta janë evidentuar nga gjykata kushtetuese. Ju kujtoj që në Kosovë ka dështuar procesi realizimit vetingut i reformës në Këshillin Prokurorial i konfiskimit pasurisë pa justifikueshme dhe një seri ligjesh tjera që janë hartuar ndesh me kushtetutën. Por mendoj që standardi i keq që është mbjellur thënë kështu në këtë kohë në Kosovë është që pushteti i godet organet e drejtësisë përmes deklaratave publike dhe i kundërshton veprimet e tyre. Sa herë organet e drejtësisë marrin një aksion kundër zyrtarëve caktuar qeveritar, qeveritarët, ministrat, kryeministri godasin organin e akuzës, gjë që mendoj që është një standard i gabuar. Unë mendoj që Kosova ka nevojë të ketë një qeveri e cila jep mbështetje organeve drejtësisë edhe i mbështet ato në punën e tyre, ju ofron resurset që ju duan për shije dhe buxhetin që kërkon Këshilli Prokurorial dhe Gjyqësor, në mënyrë që ato të zhvillohen. Kujtoj këtu që edhe Departamenti i Shtetit në raportin e tij vitit kaluar tha që kemi probleme me korrupsionin endemik qeveritar, siç e quajti Departamenti i Shtetit, dhe mendoj që puna e organeve drejtësisë shkon në këtë drejtim, shkon në drejtim të zbulimit ndjekjes edhe të denimit të korrupsionit qeveritar. Megjithatë, zyrtari qeverisë tonë se dërgimi ka shumë rasteve në gjykatën kushtetuese është pikërisht arsyeja sepse po pengohet ritmi i reformave. Jo, nuk është argument i qëndrueshëm, mendoj. Gjykata kushtetuese është një institucion normal që përdoret. Dhe po ta shikosh, për shembull, për vetingun, qeveria ka shpenzuar 2 vjet për ta dërguar rastin gjykatë kushtetuese, ndërkohë që gjykata ka vendosur për 7 muaj rastin. Pra është vënuar më shumë qeveria sesa gjykata kushtetuese. Nuk mendoj që është argument i vlefshëm në këtë rast. Zoti Gruda, për ta mbyllur, ju ndodheni këtu në Shtetet e Bashkuara në kuadër të programit Fulbright. A mund na thoni cila është fusha e studimit dhe si mendoni se do të ndihmojë ky program kur ju të ktheheni sërish në vendin tuaj? Po, faleminderit shumë, jam i lumtur të them që jam pjesë e Fulbright këtu në Universitetin e Washingtonit në Seattle edhe do bëj studime në fushën e drejtës kushtetuese, është një program që financohet nga Departamenti i Shtetit dhe Qeveria e Kosovës, për shkak shumë falënderues. Edhe është një përvojë jashtëzakonshme akademike, është një program i dizajnuar për profesorë universiteteve në Kosovë. Edhe unë bëj hulumtimin këtu dhe përveç që mundësisë për të diskutuar me kolegë dhe profesor këtu dhe literaturës së gjerë, është një mundësi e jashtëzakonshme për mua për të mësuar metoda të reja dhe për të eksploruar metoda të reja të hulumtimit shkencor dhe të punës në arsimin e lartë. Faleminderit shumë për këtë bisedë. Faleminderit, ishte gënaqsi. Ish presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump dhe shumë nga mbështetësit e tij pretendojnë pa prova se zgjedhjet e vitit 2020 u vodhën dhe paralajmërojnë se e njëjta gjë mund të ndodhë edhe në zgjedhjet e nëntorit të këtij viti. Siç njofton nga Michigani, korrespondentja e zërit e Amerikës, Peci Vida Kusuara, zyrtarët të demokratë dhe republikanë të zgjedhjeve në Michigan i kundërshtojnë këto pretendime dhe po punojnë për të siguruar amerikanët se votat e tyre do të jenë të sigurta. Në ditën e zgjedhjeve të vitit 2020 në Detroit të Michiganit, mbështetësit e Republikanit Donald Trump të nxitur nga pretendimet e tij të pabaza për manipulim votash, kërkuan nga zyrtarët e zgjedhjeve që të ndalonin numrimin e votave. Shumë mbështetës të zotit Trump në Michigan janë të shqetësuar nga mundësia e manipulimeve në zgjedhjet e ardhshme. Tani mund të keni dyshime për gjithçka në lidhje me qeverinë tonë. Nuk do të dëshiroja të shprehesha kështu, por Amerika nuk ndihet ndryshe. Ne nuk i besojmë askujt. Mjafton një rast për të vënë në dyshim të gjithë sistemin. Pretendimet se zgjedhjet e vitit 2020 ishin manipuluar janë hedhur poshtë nga gjykatat amerikane, por dezinformimi rreth integritetit të zgjedhjeve ka gjetur mbështetje mes republikanëve. Sondazhet tregojnë se ata kanë më shumë gjasa të besojnë zotit Trump sesa rezultateve të zgjedhjeve të certifikuara nga qeveria. Zyrtarët në Shtetet e Pavendosura po punojnë për të siguruar votuesit se procesi zgjedhor është i sigurt. Ata thonë se dezinformimi mund të jetë i rrezikshëm. Dezinformimi mund të çojë në kërcënime ndaj zyrtarëve zgjedhor ose më keq.
por edhe nëse nuk rezulton asnjë lloj dhune fizike, kjo dëmton besimin afatgjat në sistemin zgjedhor, që është keq për Republikën dhe demokracinë tonë. Në shumë shtete, republikanët mbështesin përpjekjet për të siguruar votuesit se zgjedhjet janë të sigurta. Justin Roebuck, një zyrtar zgjedhor republikan në qarkun e Otavës në Michigan, thot se kjo është një betejë e vështirë. Udhëheqësit tan politik në çdo nivel duhet gjithashtu të kërkojnë fakte dhe të dhëna. Mendoj se për aq kohë sa kjo nuk do të ndodhë, ne do të kemi probleme me besimin ton në procesin zgjedhor. Në Michigan, mbështetësit e zotit Trump kanë paditur tashmë sekretaren e shtetit, Jocelyn Benson, një demokrate, për shkak të udhëzimeve për përpunimin e votave në mungesë dhe listat e regjistrimit të votuesve. Nëse Jocelyn Benson nuk i përgjigjet asaj që kërkohet me ligj, ne do ta padisim në mënyrë që gjykatat ta detyrojnë atë ta bëjë këtë. Zonja Benson e quajti këtë një strategji të fushatës republikane. Po shohim padijë që maskohen si strategji ligjore, kur në fakt janë strategji politike për të përhapur dezinformata apo për të ngritur dyshime mbi procesin tonë të zgjedhjeve. Republikanët dhe demokratët kanë nisur procese gjyqësore lidhur me zgjedhjet në disa shtete të pavendosura që mund të krijojnë kaos në zgjedhjet e nëntorit. Çdo lloj sfide ligjore që ndodh kaq afër zgjedhjeve zakonisht është një veprim paraprak i avokatëve që mund të shfrytëzohet për të sfiduar zgjedhjet nëse ata nuk janë të kënaqur me rezultatin. Mund të ketë edhe veprime të tjera të dëmshme duke përfshirë zvarritjen e certifikimit të zgjedhjeve nga zyrtarët e qarqeve që mbështesin zotin Trump. Pavarësisht se rastet e manipulimit me votën në Shtetet e Bashkuara janë të rralla, sistemi zgjedhor ka shumë ansambrojtës. Procesi është i decentralizuar dhe ekzistojnë mira juridiksione të pavarura votimi, duke e bërë praktikisht të pamundur një manipulim masiv të votave që do të mundësonte ndryshimin e rezultatit të zgjedhjeve presidenciale. Në faqen tonë të internetit do të mund të gjeni një material të zgjeruar mbi mekanizmat që i pengojnë njerëzit të manipulojnë votat, cilat janë masat mbrojtëse për votimin me postë, përse ndërhyrjet në vota nuk kanë mundësi të ndikojnë tek zgjedhjet presidenciale dhe rastet ku pretendimet për manipulime kanë rezultuar të pavërteta. Për më shumë, lexoni faqen tonë të internetit zëriamerikos.com. Do t'i kthehemi edhe njëherë një prej lajmeve kryesore të këtij emisioni. Në Florida vazhdojnë operacionet e shpëtimit pasi uragani Milton goditi të mërkurën shtetin juglindor amerikan. Stuhia e rrezikshme goditi me fuqinë një uragani të kategorisë 3 duke lënë pas disa të vdekur dhe dëme masive materiale. Autoritetet thonë se më shumë se 3.2 milion shtëpi dhe biznese kanë mbetur pa energji elektrike. Para se të mbërrinte në tokë, uragani Milton shkaktoi të paktën 24 tornado, duke shkatruar më shumë se 100 shtëpi. Guvernatori i Floridës, Ron DeSantis, thasoi se mbi 80.000 njerëz qëndruan në qendrat e strehimit natën gjatë goditjes së stuhisë. Qendra kombëtare e uraganeve njoftoi të njëjtë se Milton i kishte fuqinë e një stuhie të kategorisë 1, ndërsa po kalonte në pjesën qendrore të Floridës. Shumë nga komunitetet që u goditën nga uragani Milton ende nuk e kanë marrë veten nga pasojat e uraganit Helene, i cili muajin e kaluar shkaktoi vdekjen e më shumë se 200 personave. Këto ishin materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikos.com si dhe në Facebook dhe YouTube. Faleminderit për vëmendjen tuaj.